Pastaj pas Bugut keni vazhdu me shkollën? Po, në jem liru në qëshur, me 20 qëshur. Për atë vit, kone pa mundur me vazhdu edhe me provime klasës, se s'ka pas më kohë kryi viti shkollur. Pastaj, jem interesu, jem shku në gjimnazë, këm pyt cila është mundësia, dhe më kanë thanë që nëse ju lejojnë prej organeve sigurimit normal, duhet më ardhë me paraqit provimet e klasës dhe me vazhdu me provim klasë. Dikur ka mu i një normë duke t'jën konë provimet e klasës, një më përgadit të këmë marë para prakisht nëse për më kujtuhet temën dhe diplomë, jo, se këmë marë para prakisht temën diplomës, një më shku një në provime, me gjithë se na, se cila për neve o kanë zonë se shkëllqishme. Po tash aty të provimet e klasës, unë me nëzi arrita me sukses shumë mirë, me kalu. Së dhe drejtimi matematikor nuk është edhe që mëse, unë mëse isha, po nuk është që mu isha dhe me imri. Me imri të gjitha njësit mësimore që i kanë bënë zonë së regullt. Edhe besa mas një kohë, as me i kuptu, në është e mirë. Po, vendosa me vazhdu, me nëjsha, atëre ku me vazhdu diçka me teknik ose me matematik, edhe u më nëjsha, që ashtu në temë, nësa më isha me mësu matematik, po e përfundova masa në temë në diplome se pata marrë në programim, të kujdestarja klasës, po një farë tëftësie, një farë tëftësie shumë e madhe kërë shku me provime klasës, ata dasha mirë që shme thonë, në akqyshin kështu me miradi, me mirë kuptim, po nuk është edhe që fort të lëshëshin me në përshëndite, mirë se kini orë dhe isha la kini tash sukses, adi në këtë rrugë të shkollimit, bilis po ku tash e tutje, se adi në dhe ata ishin për cilën për veti. Ata tjertë, në akqyshin si me bishtinë, si kështu aqqysh, që ka nalë edhe ma shumë në burg, në një, adi që kom një, dikur dhe qas kanë thonë, për njëve që kem shpërndo pamflete, qike, ato, adi, edhe me tirë me përgjërativ, para gjykime, po, ku shumë rëzit ke për atë pjesë, masa një në korrike, kom regjistru fakultetin teknik, drejtimin elektronikës, po se pa ta kalu testin mu pranu me një herë, po në listën rezervë. Edhe kur shkova me marrë dokumentet, tash se kem pranu, se kem pranu. Me shku në filologjikë këm pëlqejke, se që shme thanë filologjikë në letërsini këm dashtë, edhe si fëmije gjithmonë. Bike motra libra me ledzu prej shkollës, që tash im kon shkollën dame, gjithmonë këm pas libra shumë, edhe gjithmonë këm ledzu. Po, thë isha ku me punu, tash u dekim me nua dhe këtë pjesën, adin, pavarësisht asaj që të pokrynë shkollë, i qka për të pëlqenë që shmo gjindë njëtë pasaj, edhe thash hajtë se për regjistrojë fakultetin teknikë. E që të tregova që se pranova, po me jetë në listë rezervë, ko shkova me i marë dokumentet, po më thëtë ai referenti, pse po i merë, thash pa i së të këmë pranu. Tha, hajtë lejë më si merë, po aj, unë më shkoj dikur menja që nështë edhe më së këmë pas në anëj, ndalesë, më shkoj menja, se nuk o që më tha, e tha, lejë, tha, se pranuash me korespondencë. Edhe thash, pse jo, ma si po thët, edhe pranua me korespondencë, e ndëgjova 2 vjetë në fakultet të elektras. Edhe vitin e tretë pa ta fillu, po dikur, ma si unë juftova me Salin, kë më tek, pse ma si ke priri për letërsi, nuk për regjistre letërsi, ne krynë ma kolaje, që atje për jetë mrapa me provime, edhe për një me, nuk më isha marrit sukses, se te fakultet teknik duhet me i kushturin si shumë të madhe dhe e kohë shumë, na e shpenzeshim kohën ka pak edhe në përve primtarie, nuk më isha me mërë një sukses ashtu në dëshirushëm që shë kërkëj e profesioni, edhe regjistrova dhe fakultetin e filologjisë, drejtimin letërsi. Po, tash ishe pa mundër me përcjel të dyat. Une ashtu me menë trive me në isha që dyat, ku me mujtë me i vazhdu, po, kur regjistrova letërsin, atër uj, që shme thënë edhe levizja, uj intensifiku ma shumë. Edhe veprimtaria u bën pak me adendun dhe nuk ishtë gjas me i vazhdu dy fakultete. Këtu me një mësim pak ma të thukt, i epsha provimet shumë alit. Atër e braktisa krejt elektron edhe ju përkushtova plësisht letërsis. Vazhdova që shto derin prak të luftës, derin në dhe të shtatën. Kërë martuva, më patë mbet pa dhonë letërsia bëtrurë, atër tek kom diplomu mas martesis, mas luftës. E bashkë shokën e ju se jeni njoftu se dë burgusën apo në aktivitet? Po, bashkë jemi njoftu në aktivitet, e kom njoft për hirtë të parë në të bimin e parë publik të pajtimi gjatë që vënë shtupes të madhë në mars në 1990. Më thonë, në kjo me vlanëve Silmanin që është tash Rujë Kosovës, kanë qenë ndër organizatorët kryesorët ati tubimi. Edhe pse tubimet jënë majtë kështë në për roda, në për ambjente, gjysëm të hapura me thonë këto tubimet e filimit pajtimi gjatëve, por tubimi madhë, gjithë popullur,
Jën konë rastet të përgatitu në normal, ma hirët prej grupit pajtimit të haveset mërvitës e ty në vërprimtarëve të parë, po për më dalë më falë publikisht gjaqet në një vend ku mund me marë pjesë shumë njerës, ma përstash me akon rrugova. Edhe të bimi përgatitur, ishkos në pas majtë diko një një javë ma për para, në shkollë drejlajve, po është pa si më arsyshme me konë në një fshatë dhe diko pak në shtim ma largë prej mënsis ku policia mund marë me prish të bimin. Edhe kanë përzgjith shupeqin e madhë, tash është lëndina e pajtimi gjaqeve, a i livadhe i kosh në bajt. Dhe aty, unë pa ta dalë me vla edhe me motra, edhe e kem pas një rast në familje në ka pas dhe i gdjali agjës, ish pak, si më thonë, heret me dalë, ndështë i prej të pa mes të familjes, me dalë të bim, por nësia të bimit ishe madhe dhe vendosëm na me dalë, mësë më shkëput. Dhe tash aty, e këm pas një shu që asim e shkrili, unë e ty full me ta, për më thët, a për një që ata, tha, qaj o një pashë jam salilaj, si që një bërgosin politikë. Unë edhe mahiret veç kisha dëgju për ta, se e këm pas në klasë që thash edhe mahiret, vlavë në Nasir Sali, që në konë këta bashkë në burg, edhe këta dy të shenë konë bashkë, dhe Nasir dhe Sali, edhe tha, a ke qef më njëftu me ta, thash, paj po, bërgosin politikë, a di më nëzis pri qa më njëftu, edhe trugoves që nuk është që kisha njëftu. Për shembull, s'kisha pas shumë rast me njëftë bërgosë në politikë, edhe unë njëftu me ta që aty, për tash në qatë të bimë, përveç pjesës pajtimi gjaqeve, që ishin këta veprimtarët, grupi themeltari pajtimit e angazhum, edhe sa liqë o konë me ta, pas të bimit o konë edhe një pjesë tjetër, Lidhja Demokratike që o konë Livizje Gjithë Populore në atë ku, e ka pas një farë programi për me organizu tash edhe Lidhjën Demokratike. Edhe tash sa liqë për më thëtë, unë e ty shkru një fjallin, thash, nëse me pëtë rasti, me ledzu në të bim, për ledzaj. Adin, edhe me përfshi pajtimin e gjaqeve, edhe në përgjithsi Levizjen Gjithë Popullorit viteve 90-ta, edhe të isha hera e parë, edhe që të mje pëtë rasti me thonë, me shprejat, në djenjën të me Masburgut, s'kisha pas rast në i vend këshu publikisht, që ja e për vjeti që atë mundësin, që ofëse ma lijojnë organizator. Edhe tash ai thatë, këm po që i të shkru diçka dhe këm di që i të pështilu. Dhe më tha, mësi në organizim kështu të lidhjes demokratike, thash pëse. Tha, paj, ka bëll, kush merret me lidhjen demokratike, na kem detyra ma të rënsishme. Dhe thash pëse, adi një farë mënyre, pëse bashkë ti për më thu, kush i në atë kuftimi. Kush jeti me më thonë. Tha, po që edhe me Nasirin edhe me këta shok të krytë e kemë vendos, që me ndihmu, sa të mujmë, edhe organizimin legal kështu, edhe gjitha levizjet që ka janë legale, po na me qëndru pak ma onash, se kur vjen puna për në vëprimtari që është ma e fështirë, edhe në organizim ma thelpsur për në kryngritje kështu, që jemi pak ma ta num, edhe unë me ta me Ali Muricin me një kushritemin që përmena dhe njerë edhe me do të tjerë, deri në fund të bimit, e aty nuk jim pa mua. Dikur, kom fillu më taku me ta, masi u organizu Këshilli Pajtimit Rrugoves, Zymer Neziri, Selman Lajqi, edhe të tjerë të kushë në ka njësa njëkë që Muj Rrugova, antarë tjerë që në ka në të Levizis Pajtimit, pa aty normal që o konë mirë kuptushme edhe o konë nështë adhe dhe mëzdësh me gjdo grupë, gjdo këshilë, edhe ma i vogël i pajtimin gjaqeve me pas vajza. Edhe në thasë Ali, tha mirë më ardhën me grupë të në pajtim gjaqeve, thash po unë këm pas qifë me hava, këm pas qifë me grupë të aty në, tha hajti hava, ato kanë vajza bëllë, edhe adi tash është gjëru grupit ato, në anë rrugovë nuk është që e kemë dikon, adi kështu që i kishë përfaqësu, një klas të vajzave dhe të grave të rrugoves që me pas mundësin me hinë për uda edhe në për shtëpiv, në për familje të rrugoves për me lip gjak. Edhe aty me motrën, ojshën, me motrën të me pajtu gjaqet, edhe me Saadet e Gjelmendin një shoqe që Masanesi më da dhe me ato dhe në aksionet të tjera, me have nikëqin e me dhe vajzat tjera, kemi shku thuja në gjdo aksion, në gjdo rast. Kudo që ka qenë nevoja, nuk ju kemi nda Këshillit Pajtimi Gjaqeve deri, sa është pajtu gjaku i fundit, deri sa më thanë është mbyllë Levizja Pajtimit. Po kryesisht që më kanë në për raste që jënë kanë që të zonës, Trugoves edhe që të në fshatrave për rrëdhë. A ju kam betën kujtesë dhe një rast specifik? Po, rasti ma specifik në cilat të në jëmë kanë pranishme,
ka qenë rasti i faljes gjakut Deli Muriqit, që i ka falë Qeri Muriqit, tash është dëshmori Kosovës, që vra në demonstratat e para në pej, pas vrasës qasharajve. Ajo konë rasti ma delikat, o konë rasti fështirë, edhe për arsye se o konë fështirë edhe ata me falë gjakun, edhe o konë rasti fështirë pëse kanë rezistu bukur shumë familia tyne me falë gjakun. Në këtë rast, bile Zimernezir e ka që nume të libra të ti të pajtimi gjatëgjëve, dhe më thonë, jenë ba shumë përpjekje deri sa o kërërzu me falje. Po edhe rastet tjera ka pas që jenë konë raste adin interesante edhe që jenë konë raste dhimshme. E kjo që thatë para prakisht, a ka është vra i ri, apo është vra... Pse ka qenë e fështirë me falje? Po, ka një ri, po për familjen e ty në okon e fështirë me falë, okon i ri, po okon në rast që lidhë me edhe me një vras, edhe me një vdekje tjetër, edhe me një vdekje tjetër. Dy vdekje jenë lidhë për qëtë rast. A më din, dyqysh është ku si zingjirë, edhe është menu si shkaktar, më thanë, një vdekjeve. Ajo pala që mas pari kanë vra këta, vlau në këtina, e kanë menu si shkaktar këta, dhe pse të gjithë nas i kushri e kështu, e kemi konsideru që nuk o konë fajtur, po tash është fështirë me gjyku. Për atë rast të konë shumë fështirë me gjyku, po e mira është që është fajtu, adin. Është, si më thonë, historinë vetë e rasti të në. Lidhje familjare, fëgjesa, e tila është, po, do më thonë. Rase, për shembull, kur ka ndodhë kjo në këtë fushën, që sot po. Këtë fushë e pajtimit, që shka qenë atë në atë atmosfera? Po, atmosfera akon shumë adhështore, ka pas njerës për gjitha anëve të Kosovës, ka pas media, tuja dhe që ato të Kosovës që në konë, ka pas një farë frimzimi, o konë një madhë për diçka që duhet me ndodhë dhe është të ndodhë. Edhe për te i pajtimi gjatë që vëdit që për që ndrën qëllimi suprem i pajtimi shqiptarve për një luft e cila ka më në asil lirin. Edhe ka pas profesor të universitetit, njerës me ndikime, njerës që kanë falë gjatë që ma irë, të burgosën politike, dhe më thonë, o kanë një atmosferë madhështore që më nëjë që është e pa përsëritshme. Ju më kanë të virat të lukës ma në sani, ju më kanë edhe të në përtubime kështu gjithë popullore, ku do në për Kosovë. Po nështë e ajo që o kanë të bimi i parë i fillimit, edhe që njerëzit kanë mujtë, më thonë, me gojën plët në një vend të hapur, të qoftë falë gjaku për hirë, trinistë Kosovës, edhe tjirë të Kosovës edhe gjakut të dëmësruzve që vrajshin për dëmësrata akon shumë adhështore. Ka pas shumë njerës? Po, ka pas shumë njerës. Ma pak ka pas shumë ma pak se në përtubime gjithë popullore që jënë majtë për Kosovë ma vonë, po kjo është të bim karakteristikë se është i pari, edhe është i pari i hapur, edhe i pari që një farë mënyre ka dhënë modelin edhe aty në familjeve që i kanë pas vështirë me falë gjakë, se si duhet me t'i kalu vetë vetën edhe me bëndi qka për hirë të së përgjithshmës. Në këtë kodë, me thonë, prej pas burgut vitet në dhejta, thot që kemi vazhdu me njësa aktivitete edhe me fakultetin, po jeni angazhuallë në diqka tjetër në punë ose? Jo, në punë përveç që kom ba që shumë punë dore, që kom pas nevoj për pare, që kom ke veshje trugoves, që si veshje komtare, edhe veshjet e tjera, kur kom pas nevoj. Nuk jem kom ba nëjë punë kështu të tilë që paguhet, por me aktivitete po, dhe më thonë, edhe para në dhejtës, më marë pjesë në qëtë aktivitetet që në organizu në Prishtinë, qendrë studentve në shesh Prishtines, në greven e madhe studentve që majtën në salën i tëtori, dhe më thonë të gjitha këto, në dhe nëse këto janë para Livizjes pajtimi gjatëqeve, dhe më demonstrata e madhe Prishtines, më ka zonë si studente, edhe aty bile është interesant se ka qenë demonstratë shumë e madhe. Në 89, po? Po, në 89, për dikur një janarë. Më njëherë një janarë, demonstratë e madhe Moskovë, Shagabim, është 14 janarit. A ka qenë para grevës, a mas grevës minaturve? Jo, mas grevës minaturve, o konë demonstrata. Kërë mas... Se greva konë djetëtorë, a shkurt? Shkurt ka qenë greva. Nështë a i këmë përzi datat. Ka mësi edhe që i këmë përzi datat.
Në shtar, veç që në të dy ata din, që të dy si makull mori, se gjdo aktivitet që majtë mrena qende studentve, pastaj demonstratat përkra jetë lirimit të demdemacit, ajo demonstrat të konë, se ajo o banë si me thonë, të bimi studentve për me si me thonë, me përshëndet lirimin e demdemacit, ose me thonë mirë se ardhjen për lirimin e demdemacit, pa jo është ndru në demonstrat, ajo e tjera, tjera, plët që në konë në qendrë studentve në qatë ku, që u filleshin si një të bimi studentve, e për fund, në rrëthojshin policia, në gjuishin, që që në gazin lëtë cjellë, në shprindojshin, ajo demonstrat të konë, adin. Po, për që demonstrat në modhe që adin kujtuat një rast kështu që për me tregu, na dulli me motrën dhe me cimire tu na që kemë pasë atëherë banëshim në banis private, edhe me që quqin sa adit e kilë mendje dhe vendosim, na mu kapë dora dora se shumë njerës dhe mësë mu qkapë, nëse na shtin tur, ma na kur qysh mësë mu qkapë. Ta shkur ka në sulmu, ata me pasë dhe në të zakë, la në Adrian Krasniqë, të Lirë Krasniqën, pa ta në kontë pak ma largë njeve, ma ofër tingave. Ta shkur kanë gjujtë ata me ujë, ato tinë katë me ujë që jëmë konë, edhe turma ka levizë beja sa jone të një kanaku jëmë konë. Ta sh u bo një farë levizje turme se për një eshme, edhe një farë murit i vogël jo konë aty të sheshi, ta sh na me ka përcy qatë murin, nuk na lejoj turma. Ta sh e nëzumë qatë qikën qatë sa detin, i ranë gojtë aty në atë murin, edhe kishë rëzik shumë për me shkelë turma. Na që kretë aty më numës me shkelë ato edhe njësë edhe do dje me plotin i mund, dhe që është nëzirën e shkun, po ndava unë për tyne. Ta sh u përfundu dhe mësra, ta u shpënda me, metën që është me thonë veç ata shalat ku që zi, edhe kapuqat të bardhë në për kreta talisa të sheshit Prishtinës që janë që gjithë e komat pomje, po ndava unë për tyne. Ato shkundi ka, motra ma qoqen, na him do me dëmësrus që a keme një shqitore që aty me ofër ta që ke. Ta shkurhim aty a i gazi lëtë cjelës që e këshim thith, na mënej ke shumë. Edhe aty s'kish ajre, na shumë njerës që ka me bon, me dalë që shme dalë, mos sheshi pëllic, mos me dalë që shme nej, dojshim me kopë. A i shkon në shqitore me gjana kështu tjera, nuk i pas bile me pas në kepë, me gjithë, po veç me këso tjera të ngurta. Edhe apilasëm në aty u kullë për ati hilmi që këshë marrë me gazë lëtë qëllë, edhe për thonë do t'jemë, thanë, për dalim, na marrë, na marrë në letë banë, që atë dojnë, ma mirë se me kopë, edhe për dalim, ta është do t'jemë të kujdeshëm, se na shumë vajza shumë t'jemë, edhe njerëz ma pjekun ka pasë, po kryesisht ishim rini. Tha, nëse dikush dhe ka ma halla ma gjerve, unë për du me shku që atje në i vajzë, nëse tutet me shku vetën, që s'ka me kanë me shku, po dalim bashkë, thash, nëse banë unë marë që atje e kompanisë, në adinë se jëmë da për shuqës e për mutrës, e nuk dojë vetëm me shku, tha, ajde. Edhe tha, ka po që shu për mu, këshë që jemi bashkë, adinë, si qitë, edhe mos i këqyrë. Edhe dullim nga qashtu, as me këqyrë për mrapa këta dhe më sru së tjera po dalin. Asanash, ata do shkëshin dhe pëllica besohë që shtu i shkelshin kapuqat të bardhë me kompë, për stafat ati. Edhe dullim nga qashtu bashkën për cilë ditë e banisa, e kur ma nuk e di as ku shokon, kështu ja kum pas majtë me në bjem në një ku, po tash me pas mundësi, tash e kisha falenderu sa, më ka pasardë mirë për gjestit që e pa të base, nuk ish veç me dalin dhe mësrat, del brërit edhe shkon, po pasojat pas dhe mësratës në konë të shumë të mdhaja, ato në ere, dijet. E motra shoqa, a i kishin pas mërin Dragodan, e masanej ka gjamia lapit, e aty në lagje vanej, e me zime mërin të mahala ma gjerve. Dikur, kur mërin a unë e u bon mërak, a i zoti shpisë dhe a ju gruja, u bon te për mërak, e thë kja dalti lipi, ju mërë se po të nëzohën ty, thë isha ato Prishtinën e din, po ardhë nuk e lanë, edhe erdhën dikur ma në fund, e qashtë kujdeshëm e të mirësjelëshëm në kondë dhe ata zotë të shpistë ku kemë banu, që u kujdeshëm e njëherë me na i ndru tesha, se të kemë spovinë për ju e tujnë, i kini këpucat me lëqje, këto tesha të hekni e ndryshoni më së ju e tujnë, adin. Po ashtu në për shpia ata s'kam pas logarisa, ashtu veç me marrë kretë Prishtinë me Burgosë, nuk ka pas shansë tjetër. E për grevë të minatorëve, grevë në studentëve që kemi majtë pas grevave të minatorëve, që kemi majtë në salën në të turi, po ashtu dhe aty një rast e kom këtëja interesant, që mu më duhet interesant tash se adin. Na aty shkëshim një javë kem pas nejtë, edhe veç shkëshim në banisë,
hajshim buk, ose ka njëherë besa bleshim buk e hajshim aty, edhe më ndru edhe më ardhë më nejtë në stop aty. Edhe natën rishim e ndryshim ndryme. Për tash aty në bikë edhe më njëftu edhe me student tjere, me njërës tjere se aty ka pas plët. Tash aty ofër ishin kondë të djemë të arikes, që dikur ma vonim pas njëftu edhe bile me një grup ma të ngusht tyne edhe këm pas vëpru. Tash ata djemë të adi kur thanë për shpëndohet griva edhe duhet me dalë, adin me dalë krejt me lëshu salën, na e ditim që aty në daljet dyrëve të mdha, kontrolojshin policia. Ata djem të këshin pas një altime veti. Ta që i kanë thonë motrës, a ka mësi, a dimë në ndimu diçka. Na e këshim aty avër, po nuk është që ishim kështu në biseda, po që të parula ato që a ish me thirë gjithë për njerë, normal si në grevë që je. Edhe kjo ka thonë, pa të shohim adi, ka thonë masini vajza, nështë juve nuk ju kontrollojnë, kem diçka me veti, a bën me marë. Edhe kjo me nënë material propagandistik në gazeta, diçka adi, thëtë po mëre s'ka problem, veç adin, s'pëdi edhe kjo motra jame nuk o bashkë urt, adin nuk pëdi, për mja uqitën me në aty në që nuk o që jem sigur të asna, thëtë jo vëlla është pak me rënë, adi ka diçka që është edhe pak ma, thëtë veç nëse mund, nëse s'mund, nuk ju rrezikojmë, po hini ju për para, adi nëse pëmerë një parasysh me në ndimu, në përrim aty ofër, nëse diçka, në marrën përgjithsi. Edhe pëmë thëtë qështu qështu, ta pëmë thënë që ta djem të adi, ta shtë kajtë janë, ta së arikës, ta shë paj pumëre, nisëm paku të vetëm ata, qështu i vetëm për dë njerës, edhe ata mu, kjo, i ka thonë dikur, po kjo e burgos në politike, adi më spenzonë, ta ju më së rëziko, më së rëziko, ta shë pumëre, aj se so kjam i ti, nëse na kontrollojnë, po shmangem diçysh në për njerëz edhe po bëjnë çto. Jo tha që pastaj keni vazhduar me lëvizjen popullore të Kosovës? Po, me lëvizjen popullore jam lidh, do të thonë për Mesalit. A din se ky ka pas burgosën politik që i ka pas lëvizje, i ka njof njerëzit, po masandej masi më njoftuan Mesalin dhe kem filluar veprimtarinë pajtim gjatëve në shkrimin për Republikën e Kosovës. Në kuadrë të shëqatës në Antëriza, aktiviteti kur ka pas, normal edhe aty jem angazhu, normal që une këtu të këta, të familja këtu, edhe qësë që më kone fiju me salinë, ku marë shpesh, adin, edhe për mes shëqatës të intelektualve në cilë në konë Silmani, Levizjes Gjelbër, dhe gjithë aktivitet që ka qenë, që lidhë me këtë familje, pasta jem konë në kuadrë. Nuk është që shëqata Sanxhako Kosovare ka pas një farë programi që me i marë studentër shqiptar, me i dërgu me studiu në viset përgjedhre në konë Austrije, Turqie, kështu, me kriju lidhje me Sanxhakun, lidhjet, si më thonë, pak të shkëputura. Në këto aktivitete, pasaj më konë, si më thonë, e njëftumi më konë të nërë, kur ku mujtë me marë pjesë ku marë, kur nuk ku mujtë nuk ku marë, po ose unë e se Salia se Selmani, që shme thanë pa tjetër në dunjani për neve, o ka në aktivitet, o ka në pa mundur. Bash në mledhe në partë Levizjes, kom hy kështo, o ka në 91-ën, mas ju liru Silmuja për i Burgut, këta antarët të Levizjes i kishin pas dërgu të Salit për mledhje, o ka në mledhja përgaditore këshillit për gjithëshëm të Levizjes. I kishin thonë, nëse mune dikush përgohë me ardhë me përfaqësu zonën në lidhje, po preferinca ju një shkonë marë Silmuja, mas jo liru për i Burgut, edhe plus që është njoftë me të burgosën politik nishit, me i dajë të sinin e me të tjertë burgosën që në konë atje. Po së që shokon puna sa atërë në komunikimi, Prishtin për jo konë i fështirë shumë, ose për mes në i shoku, edhe për këtë rase dikujtë shumë besushëm, ose në i telefonat të njerëzit që kanë pas telefon kështu shpis me shifra, se ti s'ke guxu fort, me thonë ashtu qeltas. Edhe tash kishë qu Sali një kushrit vetin, e na si një pashëke Mustafa Flajqin, në kënë vit për më thirë, tha, të ka qu fjallë Sali, duhet me shku diku. Tha shku, tha, ti ke me shku të Shaban Muja, të Shaipi, unë e nisha Shaipin se këto organizimet në kodrët Unioni Studentve që u majshin. Tha, të Shaipi, është vlau i Shabani, ma gjupi, adi, pësa se më tha Shabani heq, për tha, të ma gjupi, vlau i Shaipit, edhe kemi ne që aty me prit vjetë dikush me të marë. Tha, se qëllimi o konë me shku Silmuja, po ti aty në ju thu, që ata të pejes, më kanë thonë qështu që me ardhu në vend Siljes. Edhe shkova unë aty për presë o konë dimen, ftoft, të këtë konë janarë, ose shkut. Janë data, diku i këmë gjithë në internet, po që tashmë pa dalë për mende.
Edhe erdhen Fadil Fazliu, Terzin Bola, unë më ta unë isha, edhe isha konë të familia Fadili disa herë edhe për vjeturët në djemëve, ati të pariut, të afrimëgjiti të fariut edhe të afrimit, edhe me Tahirin unë ishim se kishim organizu qështu në kuadrët lidhjes demokratike të bime, edhe atje në Plav, po edhe ata ishin konë mësafin Rrugove edhe për 28 në tur të bime, kështu që i mëjshim me rrasë në 28 në tur në Rrugove. Një ishim, si më thonë, kështu, nuk e kisha frigen, që nësa ata më gjajnë aty tash, e thonë ku me ditë qka o qka pe lidhë dhe se kështu. Edhe tash erdhen ata dy, për thëtë Fadili tha, ku a syla, thash qështu qështu, më kanë që fjallat atë pjesë që unë me përfajsu sylen. Tha mirë, s'ka problem, tha ti kemë ardhë me nive dhe kemë më shku. Fadili, Tahiri, Shaboni, me pseudonimin Magjupi që i ka pas, edhe normal Shaipi që e dike që jem na, shku ma tjenë keqë kohë, një fshat, ju keqë kohë, pra pashticë. Edhe në qenë lidhje, me sa mua më kujtuhet, një më konë veqë më në vajzë. Adin gjithë e komenu një farë fakti që thesha me ba më në zonë, e veqë në vajzë aty. Adin që kjo që the ati, me thonë tonë këta burra, kjo nështë i s'ka qëndru e i ka qitë kjo kretë këta. Qatë brengi kisha, se kisha brengë që burgosë në e kështu, se tash kisha përvoje, nuk e kisha ka sa vetat punë hisë. Për thesha me ba më në zonë aty sa dokumenti, sa litra, sa njërje, sa ishin liru njerëzit për i burgjeve. E qka me qysh me rezistu në gjithë qatë të rëndësi që e kisha jo. Po, unë bajtë edhe ajo mbledhje, aty i pata po edhe të njerës që nuk e disha që janë levizje, i bish në zirin, e disha që janë i burgosën politikë, edhe që kam maj dyherë të burgë politikë, e kisha kështu një uri edhe rrëth familjes e kështu diçka, për nuk është që i kisha njoftë që është antari levizjes, Feriz Hotin që i kisha kolegë të fakultetit teknik, e që nuk e disha që antari levizjes, edhe e disha që është shokë me një djallë që më kishë shofru mu mundësin për me hinë levizje, po në të ditë që kome salin isha lidhë me levizje, e a i sa o krasnici që më thej ke për mu kyqë, nuk isha asysh me i thonë po, as jo, me i thonë që jam levizje dhe konspirim. Me i thonë po, po hi, unë e veç isha hi për mes rjetit tjetër. Qëka kanë qenë aktivitetet të ashtuja konkrete puna juj në levizje në populluar të Kosovë? Nëse më thonë, detyra ju në konkrete, o kanë me organizu levizjen për pej, këshillin e rrethit pejës, edhe në kuadrë që ati këshilli me marrë detyra në bazë të rjedhës edhe dinamikave që i përcaktën levizja në Prishtinë. Ose dega e levizjes për Kosovë, ose mëra në venit që shëquj ka tëre, që o konë caktimi celulave, sigurimi celulave, caktimi materialit, jo vështë propagandistik, se propagandistik atëherë o konë, jo të i kalu me plëcisht, po mund është me qujtë një farë mënyre edhe mos me i kushturin si të madhe, qaqë sa konë për me kushturin si krimit, si më thonë, sigurimit materialive, cilat nga përgaditin për kryen ngritje. Më thonë, në i fishek, në i armë, biles paku revolje, që si armë të vogla, në i dinamit, qka dhe qoftë, edhe materialive tjera që na që shë planifikojshim atere, shëndetsore. Në rrasë se dikush plagoset në aksionë, nëse diçka me mund me adhon një ndim parë, pa pas nevoj me që në spital me dekonspiru. Dhe me hullumtu njerëzit, me detektu njerëzit që janë besnik edhe që janë të gatshëm për me vëpru, për vëprime ma serioze. Se tash mas i dul lidhja demokratike dhe këto levizjet legale që ishin publike, që dulen në skenë, atër ma nuk ish nevoj, me shpenzu ko të ju marrë me një levizje që ju merë ke kretë Kosova. S'kish ma sens ajo punë. Për ato, na patë më organizu pastaj Hidajete Krasnici që ju konë përgjeqja kryesore edhe i Bishë Nëziri, po Hidajete ju konë kryesore patë më organizu më lidhën e këshillit rrethit të pijes, që kemë majtë në shpinë e Agim Elsharnit në Zrim, dhe aty i kemi nda, si më thonë, detyrat edhe si pas rritheve ma të vogla. Neve, konkretisht, një më kanë unë e Sali edhe në Zirnikqi, që ke marë përgjithsi për edhe Shkelzen Muriqi, se Arrova. Mustafa Laçi nuk o konë që në ledhje, po edhe aje ka pasë qëtë përgjithsi për me organizu këshillin e rrethit rrugoves. Po para prakisht, na kishim bisedu si shokë,
Se burgosën politike dhe si shok që jemi të gatshëm për me vepru, për me bën një këshill të rrethit rrugoves, kështu masi rrugova është një vend me karakteristika gjeografike caktuara, është në kufi me malin e zi, është e mundshme me shku në Shqipni për rrugove, është e mundshme mu lidhë me mal zi ma shumë, për mes plavës e gusis, po ashtu me kriju lidhje në Shqipni, edhe kishim shoka një të organizum, me kriju qëto celula, qëto baza, edhe me prunë, sa të kemë mundësi me prunë në jarmatim, diçka që është e mundshme. Dhe e kishim na që të këshillin e rrethit rrugoves, po që nuk ish këshilli i rrethit lëvizjes për rrugov. Adi, se aty në qatë këshillin e rrethit rrugoves ka pas edhe antar tjerë. Nuk jenë konë qëta që përmen atë që jenë konë antar lëvizjes, po që nëse ishim na, ishë Thelmoni, ishë Ali Muriqi që përmena e profesori, ishim na do që jënë konë edhe mahire të organizu me Salin, për që që në Randburg me grupin Pavarësia, atërë na kishim pak më të litë, se kishim më thonë në antarë tonë, që kishim bështetjen kryesore, edhe për mes atyre, s'ki na konsiderishim, që si shpërtënësishme apë i thumë, a je levizje, as je levizje, a din, po, a e kendermen me kryqet aksion, a munish me shku për shambull të filan fisiku me kryqët dëtyr, edhe që kjo isha jo strategia që ne e kishim planifiku me zbatu. Plus i kishim këta shokë që i kishim jashtë, Sali për shambull i ka Nikqin, e Nasir Sali në Brajn Nikqin, që është tash pashtu dëshmori Kosovës, të vëra fakt mas luftën rëthonat pas qaruar asë më njerë pas qërimit Kosovës, po ështari që kësë ka qenë, e burgosën politikë, edhe tash ne kishim lidhjet edhe me ata, edhe në bashkëpunim me ata, i ka një që ishë i organizum për levizjen jashtë venit, ishë në organi kyqit levizjes jashtë venit, na i kishim shumë qarta pikat ka pëdoj me jetës. Plus ishë lirua Lilaj që prej Burgut, edhe Rizadema i Esil Mujaj, edhe një farë mënyrë i kishim mundësit këgjatë mira për mu organizu, që në një moment caktu më historik, me konë të gatshëm edhe me ditë me marë frenat në dorë. Me këta televizjes, rrethit pejes, pastaj me i bishin e me Ganifetën, e me Skender Krasniqin, e me të tjirë, se s'pëm kujtu në emrat e gjithve krejt, i kemi majt lidhjet vazhdimisht, dhe më thonë ato, dhe para përgaditje për lufte, mas lufte, gjithmonë. Ndërsa për Prishtinë, lidhjen që kemi majt me Levizjen për Republikën e Kosovës ka qenë Ramadan Avdiu. Më thonë, vazhdimisht me ato, po për mes ti, normal që kemi luftë edhe njerëz të tjerë dhe normal që ta shtikonijesh, nuk mundesh më paracit me pseudonim para njëri qenje. Edhe pavarësisht e adi, as të di që është organ i ngushtë në shtaj Levizjes, ti je qaj që je, apëllim. Patalizove që shpia juj pastaj ka qenë si bazë për formimin e UÇK-s. Po, shpia jun, shpia e Selmanit, sa ju konë maj masë e Sali edhe në ta konë më thonë shpia e Selmanit, o konë bazë prej viteve të 90-a e ma heret kërë formu grupi Pavarësia për atë pjesë i ta konë Salit me folje në Asirit, o i konë të këtë në tjirëve, po gjithë mund o konë bazë. Po unë, prej që njo këta, edhe prej që këmë ardhë për hirtë parë, që tash masturbimit pajtimi gjatëve në rrugovë, gjithë mund në këtë shpi, këmë gjithë njerës pëllotë, dhe më thonë të organizumë për gjitha levizjet, për shëqatën e intelektualve, për levizjën e gjelbërdve, për nënshkrimi për Republikë Kosovës që ka njësë në odën e Sulman Lajqit, për lojra tradicionale të rrugovës, për që shëqatën sa në gjako shqiptare, me gjithë se në ato ma shumë ka vepru motra, edhe vla, jem se qënë se dhe janë marrë me muzikë, e kanë pas mundësi më organizu në që ato takimet që i kanë majtë me ata të në gjakut, me thonë të gjitha i kanë pas, si me thonë, filesen në qëtudë. Ta është këta njerëzit, ka njerë ka ne e këtu, ka njerë ka ne e në shpitë nëse Salit e Alilarifi, të baba i ti që konë e patriot shumë i madhë. Vlau tjetër, pashtu që ka dek i ripi, kanë ciri që pashtu konë i burgosu me grupin Pavarësia. Ka njerë të familja i Kornit, ka njerë të familja Mustaf Lajqit, i Mustaf Lajqit tjetër, dhe më thonë, të familja Shkelzen Muriqit të burgosu në politikë e kështu. Po, si më thonë, strëmbullari, i tëna strëmbullari vëkon kje familje. Bile, unë e ka njerë thëmë, na, unë edhe Sali, shumë i himë në hak figurës Selmanit, se të pas frikë që prej afërsis, adin, mësë
Po flasim në atë kuptimin që prej afërsis mës përmenim veselmani, veselmani, jem unu, dhe që është për me i kësaj, kem thonë letë folin tjertë, po ka njëherë e s'duhet me konë modest, duhet me thonë gjona që ashtu që shënë konë. Pastaj këshilli shtabin rajonal i Rrugovës, bisedat e para për shtabin rajonal të Rrugovës i në majtën shpitë selmanit. Unë atër e më konë nuse, po njerëzit i kom njoftë, takimet e para me Sil Muriqin e me të tjertë, e me Avdi Halilaj, e me Qetënver Salihaj, që vlaj që ati Nasirit që thash e burgosi me Salihin, që tu në nëtë Silmanit jënë majtë. Njerëzit këta kanë folja dhe në për intervista kanë thonë, por mirë është me folja dhe ma shumë edhe me të regu. Unë e kom thonë aty të libri i leksikoni grave, e kom thonë nështë e me më desti, por unë e më kanë pjesë saj familje që i kom pa më sytë e mi. Pra ndaj, me të vërtit, familja, shpia Silmanit e më rritën me kanë shpi muze, në cilën kanë njësë shumë levizje, edhe legale, edhe ilegale, edhe kanis, fillesat e para të organizimit të shishtimtarët Kosovës për Rrugovë.